Aureliule, pana, hai, hello, përshëndetje, jemi këtu pra në salon, kjo është pjesa e salon, e hobit po themi, ose oda, si quaj? Në fakt, oda quaj, oda e madhe, oda e burrave, oda e burrave, sepse kjo është rrujt ashtu originale, si kur ka qenë, 200 vite, pra këtu jemi të Kogjahu, këtu bize zjarë, edhe pse është të gjurë në zezë, është nga ty... Kjo është i blokuar ta një sështë? Po, për momentin, po, është pëse të hapë dhe të vetë në spatin. Okay. Se është gafë. Pra, po të shohi që të këtë pjesë në rujtje spatitës, muri, dhe kjo është pjesa e... Originalitetit dhe pjesa e... E diçkaj që unë kam... Shikoj që këtu është kërë një loj muzeu, kjo oda. Në fakt, po. Tu kemi edhe këto, si më tonë, vendin e... Endve, që përdori edhe për limbiku, për shembull, përdori mbushje me ujë. I briku. Po. Ai ishte i brik apo? Ne i thonë limbik. Limbik në zonën e jugut i thonë i brik. Ja, mbusha tani. Edhe hapim. Ja, tani kjo është bënë për larën e durrë. Okay. Edhe kjo vendi. Do të thonë kuzhina e sotme, ky ka qenë ja, para 230 viteve. Se këtu ka qenë puka. Këtu piqe i buka, po të piqe... Po. Edhe... Këtë që thonë këta picierët që thonë ne kemi bërë diçka të veçanë, pjekim pizza në dru. Ja, kjo është qite, originaliteti. Kjo është pizzeria para 230 viteve. Okej. Edhe pra kjo është edhe ambienti, shiltet përdorshin për lëkurat përdoshin për sofa. Kësa jeshtë oda e burat, ule e burat. Që... Po... Ne kemi edhe tani e përdorim. Sepse shumë miqe përqenë për workshop-e, për takime, ose për... Duke qenë se ka një hapsirë. Tu mund të zhvillon e seminar, apo? Edhe seminar, po. Edhe për këtë unë kam menduar të lekë shumë, sepse ka një kurit jashtë e fashme. Por edhe është diçka shumë interesante, shumë që ndoshta nuk e gjen në një vend tjetër. Atë kjo, po këto për çfarë shërbenin? Sofrat ishin tavolinat e kohës. Pra, si quhet kjo? Sofra. Edhe ata kemi edhe ambient të tjera. Ja, unë do t'ua shpjegoj. Okej, do të thashë se prek pak edhe këtë pjesën e muzeut. Për pjesën e kësaj. Ah, po, shumë interesant. Edhe këto janë rrobat tradicionale zonës. Kjo për shembull i përket një moshe mesatare, pra ke 35 deri në 45, kurse kjo është nga 45 e lart. Pra kjo është veshje nga 45 e lart, kurse kjo është. Po kjo? Nga, është djepi që janë rritë të gjithë fëmijët. Pra këtu jemi rritë të gjithë ne. Djepi, e? Po, djepi. Okej. Okay. Edhe kemi aty për shembull aty mundu që të mbajmë. Njështë, ndoshta, se fjala muze është e madhe, por ne... Po kjo pjesa këtu përshëm për çaka shërbyrë? Që këtu kanë qenë ato mbashën në pijanat e kafese, përdoroj për... Kjera ndryshme, pra... Ti bufeje, po të bufeje. Ta mamë ti bufeje. Ti bufeje e gopës. Kja dhe shërbyrë e egrë. Këtu kemi shërbyrë e egrë që e përdoroj për çaj, edhe për aromë, të jo. E kemi fjallë të venit është. Ok. Atëhere, të dhe të regonim pak dhe pjesën e lartë me, Luli? Po, sepse dhe këto është shumë interesante. Këto trarët janë original, edhe janë pastruar dhe... Kjo ka patur të avan, është jo, piqër, apo këshu ka qenë? Këshu ka qenë, këshu ka qenë. Asë gjë në është ndryshuar, nga shka qenë. Thjesht është pastruar dhe është nxjerrë originaliteti. Ok, pjesa e kësaj pasaj është me plaka druri, me sa shikoj, apo? Po, po. Me dhe rase druri, edhe... Mbi to pasaj ka... Ka tjegula. Ka tjegula, edhe i zeli. Ok, me dhe vërtet një muzej interesant, që ja vlen të vizitohet nga afër. Kështu që për të rezervuar dhe për të shijuar ambientet e zonës edhe gatimet, klikoni linkun e në poshtëm.